mandalo. Nuk kam më këtim sa do, më do t'ia me fort kur nuk më she. Unë largohem dhe kur ndjej, pra ndaj dhe qo, mos më largo. Se brenda femës po s'jeto, kemi mdjen njatë si një lu. Kemi mdjen njatë si një lu. Stemi fajre, stendim shumë. Kam pritur fakt. Unë dija që do shkonte kështu. Na kapi një vrullë me motor. Ja dolëm edhe pa provë fare. Faleminderit orkestra. Edhe pa provë fare. Sa mirë. Pa për vokalica fare do thoja. Po pse ti do të bësh prova? Po mirë do ishte të kishim nxehur çik zërin domethënë. Po ja, paske profesor Bardhylin aty. Oh. Oh, wow. Profesori që nga në thella. Sa virtuoz. Sa bukur. O, profesor Bardhyli! Mos i flisni një ustajt në dorë. E mi lëre se që nga me nerva, më mi lëre, lëre, fare.